هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، لست ندرشم فلمندرم الله سبحانه وتعالى كريوس أجسيس فلمندرم الله سبحانه وتعالى إتسلي أباني ناتن تندرنديتن فلمندرم الله سبحانه وتعالى إتسلي ما أرسين أتي كريوج دسان. لازر تندرشم Prej mirësive të Allahut subhanahu wa ta'ala është që Allahu bëri që ditët dhe netët të hecin. Boni Allahu subhanahu wa ta'ala dimrin dhe verën. Boni pranverën dhe vjeshtën, kështu që këtë kalon ditët dhe netët dhe të vjen terisa të vjen koha që të takosh me Allahu subhanahu wa ta'ala. Këto janë që në tregon Allahu subhanahu wa ta'ala fuqinë e ti. Në tregon Allahu subhanahu wa ta'ala sa ai kur don bëhet zaft, ai kur don bëhet ftoft, ai kur don qon shi, ai kur don të furnizon, që të na mëson që çdo send është në duart e Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk ndodh asnjë send pa lejen Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithë Allahëzër të ndërshëm, bisedojshim se nuk ka borë, nuk ka shi, nuk ka ketë, ka mikrobe, ka kështu elmi me kështu më radhë. Ja Allahëzër të ndërshëm, donë Allahu subhanahu wa ta'ala i jep leje borës që ajo të vjenë. Dhe pas të njerëzit, fillojnë të flasim, kemi mbet në përshëpia, po bon deshjet, rrugët nuk pastrohan, e kështu më radhë, subhanallah, qëfar kryesa, si harojmë të mirat Allah, subhanahu wa ta'ala. Në dimër, Allah së të dërshëm, me ramjën e borës, ka urësi, ka shumë sande që dimëri në mësën. Allah, subhanahu wa ta'ala, thëtë në Kur'an, wal an'ama khalaqaha lakum, fiha dif'un wa manafi'u, wa minha ta'kulun. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, edhe baktit, kafshët, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka kriju ata, që ju në shpinë të tyre jeni që ngrohni dhe prej tyre jeni që hani. Do të thot e vlesë të ndërshëm, nëse ndonësh dhe shikon, vetëm baktit, kafshët që i ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala, a nuk është e vërtet, cilu i prej nesh bajke jakne, apo bun të trash dhe të fort para se me ra bora, apo para se me ardhë tofti. A nuk është Allahu të ndërshëm, se ato që i mbam Allahu të ndërshëm, që kanë thonë ulemon të dinit Allahu subhanahu wa ta'ala, që bë këtë ajet në tregon Allahu, që ka urtësi të kryimi kashve, prej leshit të tyre bon jakne, prej lëkurës të tyre bon këpuc, e jakne e kështu më radhë. A nuk është që në ngrohna në shpinin prej leshit të baktive që prodhohen? Këto janë që ne të ndalna dhe të meditojmë për madhrin Allahu subhanahu wa ta'ala, për fuqin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Vetëm ardhja e dimrit të Allazër në tregon se sa i fuqishëm është Allahu subhanahu wa ta'ala. Këshim kërku për i vlezrive që televizin pak safët të marë në Sicili, për shkak se ka shumë vlezër të dera që rinë kam.
Lëz të ndërshëm, nëse ndalna dhe shikojmë që në qëfar madhrije bën Allahu subhanahu wa ta'ala, me 2 orë apo 5 orë të blokon në krejt shtetin o vlezër të ndërshëm, të tregon se sa i fuqishëm Allahu subhanahu wa ta'ala, pa more parasish sa do që të kesh teknologjin e lartë, sa do parasish që të jeshti i përgaditër në gjendje gadishmërie, kur Allahu subhanahu wa ta'ala thot kun, feja kun, bahu dhe bahet, do thot të tregon se ti je i pa aftë, ndaj fuqis të Allahun subhanahu wa ta'ala. Dimri si dimër o vlasë të ndërshëm, stina e dimrit është një mrekulli botrore që na tregon gjithve që Allahun subhanahu wa ta'ala e ban. E ban që të grije gjithë sand, e ban që të mbërdhivje gjithë sand, lezër të ndërshëm. A nuk është prej mirësive të Allahun subhanahu wa ta'ala, tash njerëzit flasin ato ma pleqet, thonë që nuk o dimër, s'ka dimër të ftof si ka qenë për para. Me të vërtet, për shkak se kushtet të cilët i ke pas para 20 viteve, nuk i ke ato kushtet sot. Banjot dhe vecet i kanë pas ka 20-30 metre larkë shpijave të tyra. Nuk e pas ujtë nxahtë në banjo. Nuk e pas shpija jote, nuk ka pas dritare prej plastikës. Nuk ka pas dere të fuqishme. Për këtë shkon dimri i fuqishëm, shpijat nuk kanë pas izolim o vlezër të ndërshëm. Kja është që Allahu subhanahu wa ta'ala në bën që të falemëndrojmë Allahun. Him qona namazin e sabajt në konë më tëftoft, hinë në banjo e ke ngroht banjon, përshkak se ke termo apo ke nxehtësi në banjo. Qoshe fal namazin e sabajt me knatësi o vlezër të ndërshëm. Ato të parët paranesh, apo prindri tonë, apo një pjesë të jetës ndoshta e kemi mbri edhe na, që është kënë vështirë dhe trishtim, me marë ujë abdest dhe me marë me fanë namazin, mos flasna me dalë në gjami. Shikojmë para sa viteve, ka pas këse luksuze në gjamia tona, që të jetë ngrohtë, të shkësh gjami me knaci të rish dhe të pëshojsh dhe ligjeratën të dëgjojsh. Këto një një begati për begative të Allahun që na ka dhonë, dhe ne duhet të falemëndrojmë Allahun për këto të mira. Pashtu Allah së të ndërshëm, prej mirësive apo prej mësimeve të cilët është në stinën e dimrit, është një pasuri e cila është e letë, ajo është Allah së të ndërshëm që nata është e gatë dimrit, që mujtë të shfridzësh në dhurim të Allahu subhanahu wa ta'ala, që transmeton në Tirmidhiu Allah së të ndërshëm në sunenin e ti nga Amir ibn Mes'udi, radi Allah anhu, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, al ghanimatul barida as-sawmu fi shita, ghanimatul barida, ghanimat Allah së ndërshëm, barida kanë komentu i let, është agjërimi në dimrit. Ebu Hurera radi Allah anhu, ju ka thonë njerëzve, a dojni që t'ju tregoj për një pasuri të let, ato i ka thonë po, ka thonë cila është aja, ka thonë agjërimi dimrit. Këtë ka bu sahih Allah së ndërshëm, Sheikh Albani rahimuhullah. Do të thotë Allah së ndërshëm, me agjeru njeri dimrit tash, është i let adhurimi, ki adhurim pse, për shkak se nuk të kap etja e nxehtësis. Ashtu si kur është në stinën e verës. Do të me agjeru, ndosha duke tjetë pa angër papi, amë nuk e ke atë etjen që e ke në stinën e verës. Kjo është i badet i let, që fiton në besimtari muslimoni Allah e zërë të ndërshëm. Do të ganimet pasuri pa luft, sër ganime është plaçke luftës që miret, e plaçka e luftës kur të miret, kur të hish në frëndë dhe fiton, valla se merë kolajnë, se dikush jetë pa krah, e dikush jetë pa si, e dikush pa kom, e dikush do të shkon krejt të Allahu subhanahu wa ta'ala, e kështu më radhë, e mledh atë plaçk, amë pak me vështërsi, me derdhjen e gjakut, me humbjen e vlezrive të tuj, ato nuk humbin, por mungon në mesin tanë, sa e taj të Allah subhanu e tala ka fitu shumë, por dë thot është pak vështir, e ki ganimet i stinës së dimrit, është pa gjak, pa lodhje, vetëm do sakrificë të adhuresh Allah subhanu e tala. Në dimrë o vlez të ndërshëm, ka urtësi, vetëm stina e dimrit, ka urtësi. Prej urcive të Allahut subhanahu wa ta'ala, që na kujton neve shumë sande, është e para Allahs të ndërshëm, se ne kur të mlidhna rreth kaminit, apo zjarmit, apo qymetit, ndalna dhe shikojmë zjarmin. A nuk është e vërtet? Dhe karshi, a sa bukur, e shë, jave flakën zjarmit, e dreton e kështu më radhë.
Në këtë ka urtësi. Në kestin, se vjerës veç kur kena na nevoj, na i flinja, po diçka. A më ndimrit, për çdo ditë ka lë në zjarmë. Subhanallah. Allahu subhanahu wa ta'ala ka parashtru një pyetje dhe kalon përgjegjin që ne të mendojmë. Në surët e Luakja, Allahu thëtë në Kuran, afara ejtumun nara leti turun, a antum anshatumha shajarataha am nahnu l-munshiun, nahnu gjallnaha të dhkiratan wa mataan li l-mukuin, fësebbih bismi rabbi ke l-adhim. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, a e pat zjarmin ju që të cilin e ndezni, zjarmin që e ndezni, që kalni, a ju jeni ata të cilet i kryua drunt, apo ne jemi kryues, Allah të kalon, ka parashtru pitje, dhe ti të ndalësh kush e kryoj këtë drunt. Allah thot, nahnu gjallna të dhkiratan wa mataan li l-mukuin, nësot e kina bo këtë zjarm, të dhkira për kujtim, që në akhirat ka gjahnam dhe ka gjennet, dhe dhe kur ta kalli zjarmin, të kujtot zjarmi akhiretit, dhe li l-mukuin, thot kena bo neje, kena kryu drurin, për shkak se njerëzit të cilët janë lartë, qytetit lartë, janë shkretrin, janë male, kanë nevoj për zjarm, që ato të shfrytëzojnë atru për këtë madhroje emrin e Zotit tanë. Madhroje Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe dhe ndezja e zjarmit dimrit në bënd që ne të kujtojmë gjehnemin dhe të përmendmi Allahun subhanahu wa ta'ala. Pashtu Allah e së të ndërshëm, kur të ftohët ja pra si këto ditë që ishtë ftoft, apo të shbora që ka ra, është që njeve në kujtojnë prap gjehnemin, se në gjehnem ka gjehnem të ftoft të vlesë të ndërshëm. Ka gjehnem të ftoft, ka gjehnem zjarm, edhe ka gjehnem ftoft. E kur të shftoftit në kujtoje dënimin e gjehnemit të ftoft, të risa banor të gjehnemit vlesë të ndërshëm, prej nxeftësis të madhe, prej dënimit të madhe, kërkojnë prej përgjecit me laqes që ti qese pak në skaj të gjehnemit kësht ma ftoft, kur shkojnë atje ftoft, ju bje krit lëkura prej kocit prej ftoftit të gjehnemit. Thonë aman me dalë pak ma ngroft. Allahu Akbar. Kjo është që na kujton dënimin, na kujton gjehnemin, që njëri ju të përgaditet që ta fiton gjennetin ku ka knasi aqe. Thot i bën Recepi Allah së të ndërshëm, kur tjetë vështërsia e ftoftit, aja është në dunja, është që ja u kujton juve ahiretin. Njëri ju Allah së të ndërshëm, kur ta kalë zjarmin, dhe kur ta shes zjarmin, duhet të kujton hadithin e pengamerit alejhi salatu wasalam. Thot pengamerit sallallahu alejhi wasalam, shemblu im dhe shemblu ati njeriut, i cili mërë dhe kal një zjarm. Kal një zjarm. Thot kur ta kal e zjarmin dhe nëzahet, atëher insektet dhe sandet të cilët afron nga drites, ato nuk e din që e zjarm, dhe i djeka jo. E njeriut të nëton në iher flutrat, e mizat, e mickojat, apo insektet, mës të hinë në zjarëm. I dhiman, mës të hinë në zjarëm. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka përshkrujt, ka për shembull vetën e ti, me atë të cilën nxjerr zjarmi, thotë se, unë jam ai i cili, ju nxjes juve për mesi, për midisi, ju krehi që mës të futni në zjarëm, ju prap shkojni ka mëkatët dhe gjunahet. Të kujton se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ummetin e vet nuk kanë dëshirë që të bjerë në zjarmin e xhehenemit, nuk kanë dëshirë që të bjerë në mëkatët dhe gjunahe. Allah i na rujt, Allah e së të ndërshëm. Po është ustina e dimrit, Allah e së të ndërshëm, është që ndodhin fatkeci. Në stinën e dimrit, është që kalën shpia, kalën banesa, vdesën njerëzi, e kështu më radhë. Përse? O lezër, këto sendet ndodhin kur njerëzit i lanë pasdore urdhrat e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Kur njerëzit nuk i qojnë, nuk e praktikojnë sunetin e pengamerit a.s. Abe ka thonë pengamerit a.s. Abe sa është sunet, nuk o vajib, nuk o farz. E kështu më radhë, lezër të ndërshëm. Pengamerit s.a.s. ka ndaluar njeriu kur të flenë të lenë në zarmin në kalt. E ka ndalu pengamerit a.s. Se zjarmi kur të rije kal, apo qimiri kur të jetin kalt, apo prushi gaca që jetë pashim, dhe ti flenë natë, është problem se ka zjarmi, apo prushi, shlon një lëndë që helmuse, apo që të dëmton. Dhe ka mundësi ti nuhat ata gjatë gjumit, dhe ka mundësi vdes njëriu dhe së dymë se ka vdek. Ka ndodhë një familje
Një shtëpi u ka gjek në kone për nga merit sallallahu alesëm që transmiton nga Ebi Musa radhjallahu anhu, thot, është kallë natën një familje në Medine. Pastaj i tregojnë për nga merit alejhi salatu e salam. Dhe i thënë, ja, Rasul Allah, e da tregojnë gjarjen që kanë djezë dhe janë kallë aje familje, thot për nga merit alejhi salatu e salam. Inna hadhihi nar, me të vërtet kizjarë, inna ma hi aduun lëkum, me të vërtet kështë armik i juve, fa i dhanimtum, fat fi uha ankum, kur ju të fleni, shim një azjarmin. Sallallahu alaihi wasallam. Hadithin Bukhari, vëllezër të ndershëm. Do të thotë që njeriu zjarmin nëse flen natë duhet me shim, për shkak që mos të ndodhin fatkeqësit. Edhe një të rrima duhet me marë elektricistë të mirë, për shkak mos t'i lidhe ato telat gabim dhe t'ave flakën banesën tënde, në shtëpinë tënde, duhet të jesh i kujdesshëm. E kjo vëllezër të ndershëm na ban neve këtë raste që ne të kujtojmë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam dhe t'i çojmë urdhrat e pejgamberit të Allahut në vend. Lutem Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na bën prej tyre se në këtë stinë të dimrit të marrim mësim dhe dobi vëllezër të ndershëm të përfitojmë dhe të çesëm në praktik atë që mësojna prej dinit Allahut subhanahu wa taala. Allahu inshallah na bën prej tyre që bëjmë sabër dhe e shfrytëzojmë netët e gjata dhe ditët e shkurta. Inel hamdulillahi nahmeduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. Allahu standarsham dimri ansh qe na kujton neve Allahu standarsham hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam ku pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: keni kujdes dhe mos i nënvlerësojni mëkatet e vogla. Se të njerëzit çdo herë mëkati i vogël duket pak. I duket shumë pak. E krahason me shikun i haram dhe me bën zinë shumë dallim i madh. Sot kjo pak. Me dëgjuar një send haram i duket pak. E kështu me radhë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: mos i nënvlerësojni mëkatet e vogla. Për shkak se ato kur të bëhen njëna me tjetrën e shkatërrojnë njeriu. Dhe ka pru shembull pejgamberi alayhi salatu wasalam, thotë sikur një njeri që cili është në shkretin. Dalën në shkretin dhe nuk ka dru, dhe secili shkon e mbledh nga një krande apo nga një fije të drunit. Dhe pastaj kur ti mbledhen ato bëjnë kollaballak. Pastaj ja vën flakën edhe ngrohen edhe e përgatitin ushqimin e tyre. Do të thotë, nga një krande, nga një dru, janë bë bajgi terisa e kanë përgatit ushqimin e tyre. Do të thotë edhe mëkatet janë në të njëjtin rol. Nga një mëkat, kur të bëhen ato, e shkatrojnë njeriu dhe e çojnë në xhehenem, Allah i na ruaj. Po ashtu vëllezër të ndershëm, nxehtësia e zjarmit kur të ngrohna, apo parnën e kerit kur ta shlosh nxehet, apo parnën të shtëpia e çet këmishën, apo dhe rri dhe ngroft. Alhamdulillah. A diçka të banë kjo? A jena ndalë në herë të kujtojmë se sa nxeft kona dhe sa mirë. Kurse kemi haruar se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot që zjarmi i kësaj dunjaje është një pjesë prej 70 pjesëve të zjarmi xhehenemit. Çka nxeftsi, çka zjarm, që shkrin, që djeg, është vetëm një pjesë prej 70 pjesëve të xhehenemit. Allah i na ruaj. Thamë dhe prej mirësive të Allahut subhanahu wa ta'ala është që janë natët e gjata dhe ditët e shkurta. Selefi të parë tonë, sahabët radhiyallahu anhum, janë gëzu vëllezër të ndershëm kur ka ardhur stina e dimrit. Pse janë gëzu? Që transmeton nga Ibn Mesudi radhiyallahu anhu, ka thonë, mirë se na vjen o dimër, pse se në dimër zbret bereqeti, është nata e gatë për me bo namaz nate, dhe është dita e shkurt për ma gjëru ditën. Thotë Hasan el Basriu, rahimuhullah, thotë koha ma e mirë e besimtarit, periudha ma e mirë e besimtarit, është koha e dimrit, për shkak se nata është e gatë.
Për këtë Allah së të ndërshëm njerëzit të cilët e din vlerën e një sendit, pa marë parasysh, ato din të shfrytëzojnë. Edhe besimtari kur ta din vlerën e kohës, a i tenton që ta shfrytëzon. Se njeriu kur e din vlerën dhe e din që e kalon, atër tenton të shfrytëzon çdo moment, çdo frymarrje që të adhuron Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot Ibn Rajebi rahimahullah, thot me të vërtet stina e dimnit është pranvera e besimtarit. Pse pranvera e besimtarit? Për shkak thot se besimtari kënaqet në adhurimet e Allahut subhanahu wa ta'ala, rahatohet dhe kënaqet duke adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala. Kurse Ubejd ibn Umeiri rahimahullah thot, kur vinë ke dimri, thoj ke, o ju pasuesit e Kur'anit, o ju të cilët e lexojni Kur'anit, nata është e gatë për të lexuar Kur'an, dita thot është e shkurt për me agjëru dhe me marë shpërblim të Allahun subhanahu wa ta'ala. Këtu Allah së të ndërshëm, ndalët se dykush prej urcive apo prej dobive është që ta kemi dykush ka bërç të Ramazanit. Mos prese kur të vjen vera, por le të agjëron tash, edhe shpërblimin e ka, edhe borxhin e lan, edhe dita është e shkurt, edhe lodhët i ka ma pak. Dhe do të e shfrytëzon dhe merë shpërblim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne nëse nuk mujmë të agjerojmë si Daudi alayhi salatu wa salam, një dit që ka agjeru, një dit që e ka prish, ne mujmë me agjeru të hanë të ejnëte. Por nëse nuk kena mundësi me agjeru të hanë të ejnëte, në duke të shumë, kena mundësi të agjerojmë që në kam supe nga meri sallallahu alayhi wa salam, tre dit në muaj, do të 13, 14, 15 datat e hijrijetit. Dhe do që të mirëna në shpërblimin të Allahu subhanahu wa ta'ala. Prej mirësive Allah së të ndërshëm që është në dimër, është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar Allah së të ndërshëm, ka thënë a doni që t'ju të lajmëroj juve për disa vepra të cilat jau fshin mëkatet e juve, gabimet e juve dhe jau ngrenë në shkallë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka thënë bala ja Rasulallah, si jo ja Rasulallah, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me marr abdes kur është vështirë. A është vështirë tash me marr abdes vallaj? A është vështirë o lezër? Edhe pse kushtet alhamdulillah të mira janë. Thot a është vështirë me lajt 3 herë, a kupton është ftoft, nuk ka pishkir në xhami, nuk ka do të shardërvoni, nuk ka ujë të nxaft, e kështu me radhë. Është vështirë. Është vështirë Allah të ndërshëm. Dhe vazhdon pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thotë, "Dhe hapat e shumta duke shkuar në xhami dhe pritja e namazit deri namazin tjetër," thotë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, "dhalika ribat." Kjo është ribat. Çka do thotë juan në arabë ribat? Ribat do thotë njeriu kur rin front. Do thotë është marr mikun dhe del dhe mba pushkën e vet në dorë dhe ai duhet me rrit 3 orë, 5 orë, 10 orë, varet sa i bje me nejt, dhe rri ai syt çel që mos vjen armiku. E kjo do të të ka përshkryt për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, me marr abdes në vështërsi dhe me ishtu hapat në xhami dhe me prit namazin prej namaz, do të të jenë në gradën dhe ke shpërblimit, si kuraj, pa e ke gradën e shpërblimit si ribat, si me kanë në roje, në front, në luft, me armikun. Do të kjo është problemi Allah së të ndërshëm, përse atëherë mos në këtë stin të dimrit, përse mos të shfrytëzojmë këtë mirësi të Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë, ulemon të dinit Allahut subhanahu wa ta'ala kanë thonë, a duhet me marë me ujtë të ftoftë që ta mirë në shpërblimin, apo lejot me ngrohë ujin, me marë abdes, lejot me ngrohë ujin, edhe pse është ftoftë, për me marë abdes dhe shpërblimin e këtë Allahut subhanahu wa ta'ala. Lejohet me nxe ujin edhe me marr abdes dhe kesh problemin dhe nuk paksohet insha Allah. Thot Yahya ibn Muadh, thot nata thot është e gat, thot mos e shkurtojni me gjum. Islami thot është i pastër, mos e njollosni me mëkatet e juja. Do të thotë vëllezër të ndershëm, ne që ta shfrytëzojmë natën adhurim të Allahut subhanahu wa taala, mos të bëjmë mëkate dhe të neve dhe pastaj ta njollosni islamin tan. Do të keni pa vëllezër të ndershëm, kur bëhet ndaj gabim pa marr parasysh në rruzin toksor, apo s'është musliman hiçaj, thon muslimant e kanë bë, apo muslimant e kanë bë. Kur del një shkencëtar apo një doktor apo e bën një zbulim muslimanash, amë nuk thojnë filan muslimoni e ka prodhu, apo e ka zbulu, apo e ka bo, po thojnë egjiptas.
Sirian, Libanes, Palestines, Shqiptar, Turk, nuk thot musliman. Do të ta humba, do të ta humbje si musliman që ti i menqët dhe je i zgjut. Por do të të bojnë si loj komësie me jahub vlerën. A kur dovë diçka, muslimant e kanë ba. Për këtë vlajzët të ndërshëm, mos të anjëlosim islamin ton me mëkatë tona. Kurse me veprat të cilë nga ka porositë Allahu dhe pejgamberi alayhisalatu wasalam, le të thojnë çka të thojnë, ti mos umbërzit. Teri sa ti i nështrosh Allahut subhanahu wa ta'ala, lusëm Allahut subhanahu wa ta'ala që Allahit na i fale mëkatet tona dhe të na bashkon gjithë dhe në xhenet el firdaus, lusëm Allahut subhanahu wa ta'ala që Allahut ju ndihmon muslimanëve kudo që janë, kam t'ja forcon, me fitores sa më shpejt të gëzon, ato të cilë që në me plag, Allah sa më shpejt të shëron, ato të cilë që në gjallë, Allah prej kurthave të kurtharve dhe munafikave, Allah t'i shpëton, lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah t'ja lecon vlezrive tanë, ku do që janë në rullzin toksor, të cilët janë në përçadra vlez të ndërshëm, janë rrugve, nëzehen prej nëzehemjes të uspugit të kerit, nuk kanë buk, nuk kanë mloje, nuk kanë asë njësa, a kurse si cilu i prej njerëzive është dhe kam umorë në logari për Allah subhanu wa ta'la, për shdo musibet që janë të hek muslimant, lusë Allah subhanu wa ta'la që Allahu besimtarve sprovat që alargon dhe neve gjithë në gjennet el firdaus të nabashkon. Wa aqimu sala. Allahu, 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 Allahu,